ka kam shi muzika, thot. Jo, mua... Un rash ke qfarën, ta... 1.2 milioni ka pasur. Ta tjetë divet, sa m'ka thonë ashtu, s'na lova ma pas ta, bona ke qfarën. A më probleme... Edhe përjetova shumë ke qfarën, se ju. Ja, ja, si kam... Sa... Gjellë kem partë famë të si blingë... Sa pa ta marrë qik vete, kupto? Nga jo dhe i gjëje, se pa ta me ndu dhe më thonë mënyrë pozitive këte janë e tjerek. Muna, po thua. Valoj ti me desh ti... Me këta unë... Ja, s'mon është asim një në iqë. S'ku zëtëm për sotë... Muna mi fola, ma me ndrysh, s'muna me ta jep dure, në mëta. Ja, që është nërë, të kuptej a petë. Po dhe, për që ata... Po të që me thonë ma dhe fëtë në burg? E pëse në me hënë t'ju në burg? Po, e që në të qesh pra... Po për shka kanë kesh? Ta edhe Exona, edhe Dodo. Dodo jo, Dodo së këtë që se mori qep. Po për bananët së metën. Po ta të kemi më të marë bananët. Ma zonë me e ku ka thonë. Qiko, s'kena pizha më partë. Sa metë greki po kanë për ty. Po ishtë ashtë që po përbim e fletë. Allah Allah unë. E kjive shnjë që to? Kjo qka është më thejrë edhe mund. E kjive që ka e tjetë? Robovi. Jo, pa është që punë. Kënë të tjetë? Po që do që makë? Po, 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 ka dhe... Gjusë më punë e së pa. Që do qak makë për t'i dhe? O, po thëmë, kjo qka është ti edhe unë vijtë. Po të kam tjetë unë dhe pa, jo, bre. Më se hinë fillit. Më sa prunë, se po pritë të dirin në bërë, më shpo gëtë. Zonjë, pëshe, a po të të shatë? Ti kishë atë dhe më nëse se të kishë avën? Së ta kopi shumë, kopi më dërë atë që. Pëllaj një gotë të ujë. Të cikë e këshë. Dhe zërë, të garë të fundit e këshë shmë nakë. A të të shpi bjezë, të kanë zësë, së në shumë. Bro, të te e. Të ku ojnë me dim, hajde këtu bëjmë abet. Ftof, ftof, për zotën. Cigara do të dhe... Hajde, hajde, si i ka dhëmë se këtu shrijet. Hajde, në të mirë. Në të mirë. E ardi, natën e majrë. Për që bëni mi. Për që bëni mi taj. Që i të otër. Se interesant. Që të nalte ma. Që bëjmë me të i të otër. A dhe me bëgë shëtë për më loka? Kush ka cigare ka të dhja? Unë e jo, për... Unë e ty bëndhëm, i kam. Që është ma marrë, që s'kam. Unë s'kam. E që ka mërë e që ato të krytë? Jo, jo, në këfës durë në është. A që në përë se dhe në përë. Unë shkoni, unë në këfës durë të përë. Në a që ka mërë e dhe këtë. A në skemë prapa që pa thonë.